Haxhi, ndër kushtet themelore të islamit, është vizita e xhamisë së shenjtë, Kabes, e cila gjendet në Mekë të Arabisë Saudite. Një ritual që çdo besimtar ka obligim ta kryej një herë në jetë. Përmes ti, njeriu arrin kulmin e përkushtimit, sakrificës dhe devotshmërisë. Vet profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, ka thënë se haxhi I pranuar nuk ka shpërblim tjetër pos xhenetit, parajsës. Haxhi është një nga pesë kushtet kryesore të fesë islame. Një njeri I cili ka vendosur të kryej haxhin, duhet të jetë besimtar dhe pasaj vinë me radhë obligimet e tjera, siç është falja e namazit, falja e rregullt, siç është agjerimi I Ramazanit, muajin të Ramazanit, siç është zeqati, dhënia e një pjesë të caktuar të pasurisë. Pasaj vjen haxhi, ky obligim, ky farz për besimtarët. Ky udhëtim e pastron egon e njeriut prej mëkateve. E bën atë të lirë. E pajis me një kthjelltësi besimi. E çon drejt asaj pendese të fuqishme që nuk shkelet lehtë. Vizita e vendeve të shenjta, bindshmëria dhe përgjigje ndaj thirrjes së Allahut mëshirues për të qenë atje, është pjesë pandare e kornizës së të qenit musliman. Është kulmimi I përkushtimit fizik dhe shpirtëror I krijesës ndaj krijuesit. Vitin e kaluar ju keni shkuar në haxh për herë të parë. A mund na bashkoni pak ndjesitë, emocionet, si ishte të shkoje në shtëpinë e Zotit? Emocion shumë I madh ka qenë kur kemi hyrë në atë zonën që duhet të visheshin meshkujt me irham dhe mërshitet na mësuan që të fillonim të thoshim me zëta lartë duan, lebejk Allahumme lebejk. Dhe gjithë avioni prej 200 vetësh që bënin të duan, lebejk Allahumme lebejk, aty fillova ta mam të ndjesha që isha në tokën e shajt, fillova ta prekja në ndërëntime me dorë. E kisha parë në televizor, e kisha parë në rrjetet sociale këtë foton e famshme të Kabes me shumë njerëz, me shumë drita, edhe nga një plan shumë I largët. Edhe mendova që aty ku do kishte drita, aty do ishte Kabja. Edhe kërkoja në për qytet ku lëvizim me autobus, ku kishte drita, ku ishte ai vendi që ndërçonte ai shumë. Ku ishte ai vendi që ishin bledh ai shumë me lekë, zot I madh. E pash atë pamjen, më në fund atë pamjen që kisha parë prej vitesh në internet edhe nuk më besua, ajo më erdhi kaq e madhe, kaq e madhërisme dhe kaq gigante. U emocionova ai shumë, e fillova të dritesha e të qaje edhe duaja vetme që më erdhi në mendje ishte ta falenderoj Allahun që më dha mundësinë ta shifsha atë vend mrekullueshëm edhe vetëm t'i kërkoja falje për gjithë pjesën tjetër. I mahnitur, I mëngjepsur, në një vend ku të gjithë besimtarët manifestojnë devotshmëri. Në të njëjtën kohë është edhe kënaqësi, por nga ana tjetër edhe një përgjegjësi sepse ndodhesh pikërisht në shtëpinë e Zotit, do të thënë me ftesën e tij ti shkon atje. Është një kongres I madh. Është kongres I madh, base më I madhi në botë, ku njerëz nga kombe të ndryshme, me gjuhë të ndryshme, vinë edhe manifestojnë devotshmërinë e tyre. Unë kur shkova herën e parë në haxh, nuk e besova vetes se unë do shkoj atje, në atë vend kaq të mrekullueshëm. E kisha ndru, por mundësitë e mia nuk ishin. Dhe kur unë u gjenda atje, u mrekullova, u mahnita. U mahnita ku më doli për para Kabja mrekullueshme. Kaba aqë shumë dhe gjithë haxhinët, ato shoqet e mija, qanin se si arritëm ne deri këtu. Me thënë të drejtën, hera e parë është ajo që mbetën mendin njerëzit. Ato kujtimet e parë, momenti I parë I prekjes, I vështrimit të Kabes, I vendeve të shenjta, janë ato që cilët akoma sot e kësaj dite më kujtohen, më ngjallin një përjetim shpirtëror. Ndjesitë gjithnjë ngelen të veçanta. Ndoshta nga Meka ka ngel pak gjë, si ka qenë, po Kabja është po ajo. Veshja e haxhive është po ajo. Qëllimi për cilin shkohet, po ai. Qëllimi për cilin shkohet, patjetër, është po ai. Është një emocion I veçantë.
Cila është ndjesia e parë kur përballet me Çabën? Ndjesia e parë kur përballesh me Çabën është ajo gjendja e Çabës, ashtu e thjesht primordiale që të hynë brenda në shpirt më njëherë. Është si të kesh qenë më përpara aty apo të kesh jetuar aty në shekull përpara. Në gjendje shpirti dhe je kthyer në shtëpi. Është aty sublimimi i gjithçkaje. Ndjesia e parë sapo zbritëm ishte rëra e shkretirës dhe era. Atje ishte një erë ngrohtë që sikur të përqafonte. Dhe ishte mbas asaj lodhje që ishte rruga, ai rrugtimi për në Mekë. Rëra e shkretirës dhe era bashk. Ato të përqafonin ngrohtë dhe t'jep një selama, e është e mrekullueshme. Mysafirët e Zotit nuk lihen pa u përshëndet, pa u dhe një selama, është gjëja më e bukur që kam përjetu në iherë. Haxhi është momenti kur njerëzit e bindur dhe respektues të Allahut më shirë plot, i përgjigjen ati në një korë të përbërë prej gjuhësh mikse dhe në sfondin e një mozaiku racash dhe kombesh të ndryshme. Bëhet fjalë për një takim shpirtëror, domethënë jo fizik sigurisht. Si ndiheshit ju të ishit mes gjithë atij grumbullit njerëz, miliona njerëzish të veshur të gjithë me një veshje? Është interesante, mua më duk sikur përjetuam një provë mahsheri. Dhe aty jemi të gjithë si thuash të njëjtë barabart para Zotit. Kështu më duk, në thelb ky jemi ne. Në thelb ne jemi shumë të vegjër, në thelbë ne jemi shumë të dobë, dhe ajo që kemi nevoj është pikërish kjo lidhje me Krijusin, kjo lidhje me Zotin, dhe sa më shumë të lidhur të jemi me të, aq më shumë do shpëtojmë nga zgjedha, si të thuash, e materializmit. Njerëzit nga gjithë bota, i bardh, i zi, të gjithë sillen rreth Çabes, me lotë për lotër, me përkushtim, duke falemderuar Allahun, duke madhëruar Allahun. Qëni të vlezër dhe motra në Islam është gjëja më e mrekullueshme që mund të ekzistojë dhe Haxhi është ai rit që ta përforcon më tepër këtë bindje. Të zhvesh komplet nga çdo lloj ndjenje racizmi që mund të kesh pas brenda vetes. Për të gjithë njerëzit që ishin aty, ai vendi ishte ëndra e tyre. Do të thënë ti ishe si ata. Do të thënë atë gjithë njerëzit ishin shumë të gëzuar, shumë të lumtur për një qëllim, për ëndrrën e jetës së tyre, për udhëtimin e ishin të realizuar më në fund e pan më në fund të realizuar ëndrrën e jetës së tyre. Thirrja që lartësohet nga goja e qindra mira haxhinjve është: Lebejk Allahumme lebejk. Tu përgjigjëm, Zotë ynë, tu përgjigjëm, thirjen e dëgjuam, ty tu drejtuam. Të dytë si ti nuk ka, Zotë ynë, urdhrin e zbatuam, në derë të trokitëm, lavdia të kushtohet ty, të mirat të tuat janë, e jotja është pasuria dhe sundimi. Të dytë si ti nuk ka, Zotë ynë. Kjo dëshmon unitetin e muslimanëve, njerëzve të besimit e të bindjes ndaj Zotit. Dëshmon pandashmërinë dhe praktikimin e këtij besimi në çdo cep të globit në gjurmët e paharuara të krenarisë së njerëzimit. Profetit Muhammed, paqja qoftë mbi të. Rituali Haxhit shpreh një akt adhurimi të shkallës më të lartë të mundshme. Një pelegrin bëhet dëshmitar për faktin se cilësit toksore si raca, prejardhja, statusi, bukuria dhe rinia nuk janë asgjë tjetër përveç se emërtime të përkohshme, të destinuara të humbasin. Si është, domethënë, të zhvishesh nga çdo gjë materiale, nga postet, nga detyrat, edhe të gjendesh i barabartë mes milionave të tjerëve? Ja, ishte shumë e veçantë. Harron se qëfar punë e bon, qëfar zanati ke, me qëfar meresh, qëfar detyrimesh ke. Këto ndoshta njeri ja lejon vetës që t'jaroj edhe kur shkon një java po 10 ditë me pushime,
Po, atje ishte ndryshe. Atje harroje seriozisht. Veshja ishte totalisht e thjesht, ushqimi thjesht, çdo gjë ishte e thjesht, sepse ushqimi I vetëm ishte shpirtit. Aty nuk deshe me di, domethënë, kush ishe në jetën tënde reale, çfarë bëje, nga vije. Aty ishte vetëm për Allahun dhe ishin të gjithë mësoj, alhamdulillah. Haxhi e bën njeriu të përjetojë një panoramë që I përket parajsës dhe I shfaq të vërtetën se në këtë botë ai s'është gjë tjetër veçse një vizitor I përkohshëm. Barazia dhe ngjashmëria universale është bashkëudhëtar e palëkundur në këtë rrugtim shpirtëror. Miliona njerëz të kombësive të ndryshme, nga e gjithë bota, mblidhen në të njëjtën veshje, në të njëjtin vend, në të njëjtin qëllim. Mua më prindjau si ato fluturat të dashuruara me dritën që rrotullohen rreth dritës, derisa arrin themi atë pjekjen e tyre edhe pastaj komplet dohen, kapin atë nurin edhe digjen aty edhe shkrihen në një farë mënyre. Ati ishte një namaz si komplet trupin ta përshkruan një gjë shpirtërore edhe ke shumë emocionet pa pame. Jashtë zakonisht emocionet të mdhaja. Kam përjetu atje që unë, për mu ka qenë një udhëtim I mrekullueshëm. Ku përballesh me qenjen tënde aty, dhe të del shpirti nga trupi dhe trupi nuk është më, nuk ekziston më, shpirti ecën, shpirti e drejton krejt haxhin. Ato lloj ndjesie, vetë gjatë namazit pare kam përjetu, kur kam pranu islamin, ato lloj ndjesie nuk e kisha përjetu më. Ka qenë ndjesia më e mrekullueshme. Dhe ajo do më ngelet për gjithmonë në kujtes. Nuk e di nëse do ta kem këtë fat që ta bëj haxhin përsëri, do ta kem atë ndjesi përsëri. Ajo ka qenë ndjesia më e mrekullueshme. Adhurimet paraqesin qëllime në vetvete. Por ndërkohë janë edhe mjete të veçanta të edukatës shpirtërore, morale, shoqërore. Çdo adhurim ka në esencën e vet bindjen dhe devotshmërin ndaj Zotit. Brenda tyre ka një varg të madh urtësish, disa të njohura dhe shumë të ngelura mister. Rituali haxhit, pelegrinazhi, ka dhe disa veprime konkrete që besimtarët I kryejnë. Mund të përmendi cilat janë këto veprime edhe domethënien, shkurtimisht domethënien e këtyre. Ajo që është kryesore është tavafi, siç e themi ne, duke përmendur Zotin dhe duke adhuruar atë, duke bërë lutje për veten tonë pikë së pari, pastaj për familjarët tonë dhe pse jo për gjithë besimtarët. Pastaj një ndër ritet tjera kryesore është hecja ndërmjet dy kodrave, Safa dhe Merwa. Pastaj ndër ritet tjera që janë kryesore është qëndrimi në vendet e shenjta, siç janë vendet e shenjta në Mina, në Arafat, në Muzdalife. Më vonë pastaj vjen edhe me goditja me gur e shejtanit dhe gjithë besimtarët që janë atje mbasi godasin shejtanin me gur në formë simbolike duke goditur të keqen, duke larguar të keqen nga vendi e tyre, nga mendja e tyre, duke emposhtur pra të keqen dhe duke triumfuar mbi të keqen, bëjnë edhe një kurban në formë sakrifice dhe ky kurban shpërndahet për njerëzit nevojtarë. Çdo rit I haxhit mbart mjaft simbolika të ndryshme. Vetë rrugtimi për në haxh të kujton udhëtimin e jetës. Kupton që në këtë botë je udhëtar. Heqja e rrobave të tjera dhe veshja e ihramit simbolizon zhveshjen dhe distancimin nga të gjitha mëkatet dhe gabimet e mundshme. Dhe veshjen me rrobën e bardhë që simbolizon qefinin. Gjatë ritualit e haxhit, njerëzit vishin edhe me një rrobë të bardhë, të gjithë pothuajse një lloj. Çfarë është kjo rrobë dhe pse duhet veshur ajo? Po, kjo rrobë ose kjo veshje quhet ihram. Ihram, megjithëse është një pjesë sipërfaqësore e jashtme, por në këndvështrimin tim ka një rëndësi të veçantë sepse në një farë mënyre sikur e zhvesh njeriu nga ato nga statusi I tij social, çfarë do lloj qoftë. Duke u veshur me një rrobë të bardhë, aty me qëllimin që të gjithë janë njësoj para Zotit, pa marrë parasysh statusin e tij social,
shoqëror, kulturor apo ekonomik që ka gjithë secili për nesh. Para Zotit gjithë janë të njëjtë. Dallimi jon I vetëm ndërmjet besimtarëve dhe ndërmjet njerëzve është vetëm se devotshmëria që kemi karshi Zotit. Gjuajtja e shejtanëve është simbol I goditjes së ignorancës, egos dhe mendimeve djallëzore që na ngacmojnë. Vetë tavafi rreth Qabes do të thotë të pranosh që je rob I Zotit dhe I dorëzohesh vullnetit të tij. Ndërsa saj, me Safas dhe Mervas, nënkupton një vrapim nga dënimi I Zotit për tek mëshira e tij. Të strehohemi tek ai dhe ai na premton xhenetin e amshuar. Ndërsa Arafati është momenti më magjepsës. Tashmë hap duart dhe kërkon të njohësh vet atë, Allahun. Në Arafat, shikojmë se si miliona njerëz njëherë është thonë, Allahu Ekber, njerëz që lotojnë prej dashuris dhe pendimit për gjunahet që kanë bërë, të tjerë qajnë prej dashuris ndaj krijuesit. Askush nuk thehet duar bosh nga Arafati. Aty lutja nuk thehet mbrapsht. Arafati ka qenë ajo paraditja deri në akşam një emocioni pa përshkrueshëm. Arafati synte në shpirt. Ishte pikërisht ajo që profeti ka këshilluar, lutuni gjithë kohës për Arafat dhe mos kërkoni asgjë tjetër materiale. Aty I humbje të gjitha ndjesitë materiale, sa aty nuk kisha as ulje, as etje, asgjë, sepse atje trupi I nështrohi shpirtit dhe shpirti refuzon të çfarë do lloj gjëje që të ishte materje. Atëherë dhe trupi kthehej në shpirt në vetvete dhe trupi I largohej materjes. Është një gjë shumë e çuditshme që unë kam përjetuar. Ajo çfarë I mbledh njerëzit atje është e veçanta e ritit. E riti krijon një marrëdhënie të caktuar me disa vende apo objekte dhe ndoshta nganjëherë dhe objektet aty nuk janë. Po gjithsesi është ai vend, na se flasim për malin Arafat për shembull. Prania në Arafat në një kohë të caktuar, nga një orë e agimit deri në një orë të mbrëmjes. Funksiononte si e tillë në mënyrë shpirtërore, vetëm në atë kohë, vetëm në atë vend. Të mendosh, të më thënë që qëndrimi në Mina dhe në Muzdalife, në Çadra edhe në tokë të sheshtë, është qëllimi është që të meditosh. Sepse ti nuk është se po shkon në një hotel me pesyje, nuk është se ke një pamje deti përpara, edhe do kënaqesh, domethënë me pamjen e detit. Ti realisht je duke fjetur në tokë me disa shtrojse dhe të ngelet vetëm të meditosh, domethënë të meditosh edhe ta lidhësh zemrën me Allahun. Alhamdulillah, ne kemi pas edhe një fat tjetër. Ditën e Arafatit ka qenë edhe ditë e xhuma. Edhe na thoshin domethënë imamët kur mbanin hutben që quhet Arafati I madh. Kulmi ka qenë dita e Arafatit, kulmi I ndjesisë domethënë. Ajo ditë domethënë është e përkushtuar vetëm për dua. Atë ditë ishifshe njerëzit të gjithë me koka ulur, qitë të përkushtuar, ishin futur në atë botën e tyre, në atë lidhjen me Allahun. Allahu I ka garantuar ata njerëz janë në ditën e Arafatit, I ka garantuar që do t'i nxjerrë prej asaj tokë dhe prej asaj dite me gjunahe të falura. Tani, ti kur e di që e ke këtë mundësi, që do dalësh prej aty me gjunahe të falura, Allahu ta ka garantuar, ti mendon kush jam unë, më thënë kush jam unë, jam shumë I vogël në këtë botë, më thënë, edhe prapë se prapë me jepit një mundësi kaq e madhe dhe do ta shfrytëzosh. Aq shumë rëndësi është dhënë Arafatit, sa që profeti ka deklaruar se Haxhi është Arafat. Ai është momenti që Allahu ka zgjedhur për të pranuar duat më shumë se kur tjetër. Muzdalifeja nga ana e saj të kujton errësirën e varrit, aty ku mbyllen veprat. E ndërsa në agim drejtohesh për në Mina, kujton mëngjesin e ringjalljes për gjykimin e madh. Ritet që kryen gjatë haxhit janë mjaft të thjeshta dhe të drejtë për drejta. Çfarë kuptimi kanë ato? Riti më I spikatur është rrotullimi rreth Qabes, por nga ana tjetër besimtari është gjatë gjithë kohës në lëvizje, duke filluar që nga Mina, e më pas duke shkuar në Arafat,
aty ku ka zbritur njeriu i parë në tokë, dhe ku mendohet që është vendi më afër me nurin e Allahut, dhe aty ti ke një përkushtim të madh për të lutur, për të bërë dua. E më pas kjo lëvizje vazhdon përsëri, shkon në Muzdalife dhe çdo gjë, çdo lëvizje shoqërohet me lutje për të kurorzuar, si të thuash, me atë rrotullimin dhe me tavafin rreth Qabes. Përfitimet parësore janë ato shpirtërore, ku njeriu pasi i viziton të vendet të shenjta ku vetë profetet e mëhershëm kanë kaluar, kanë jetuar, sakrificet e tyre i prek vetë, konkretisht sakrificat, vendet ku ka ecur, ku ka jetuar profeti jon Muhamedi, paqja e Zotit qof mbi të. Dhe kjo përbën një po themi një reformim shpirtëror tek besimtarët. Shpirti edhe i hyn një dimension tjetër, është një përjetim shpirtëror në nivele më të larta, mund të themi që njeriu arrin në këto vende të shenjta. Ka edhe përfitime të tjera, qofshin të sociale, kulturore, ekonomike. Haxhi i mbart vizitorët në kohë, 14 shekuj më parë. Ai i bën ata të kujtojnë profetin e profetëve. U kujton atyre ato përpjekje të mëdha që janë bërë për të njohur Islamin. Haxhi nënkupton dorëzim të plot ndaj urdhrave të Zotit të lartësuar. Një organizim i këtyre për masave, dhe me miliona njerëz që vijnë nga të katër anët e globit, kërkon një menaxhim profesional, duke filluar nga udhëtimi, akomodimi e shërbimet të tjera të nevojshme. Ekskluzivitetin për organizimin e Haxhit në Shqipëri e ka vetëm komuniteti musliman i Shqipërisë. Një besimtar shqiptar, ku duhet i drejtohet për të shkuar në Haxh? Rreth 5 vite që komuniteti musliman i Shqipërisë e ka marrë përsipër ta organizoj vetë Haxhin, dhe të interesuarit mund t'i drejtohen myftinive të përkatëse, ato të cilat janë në përrethe, si që mund t'i drejtohen edhe direkt zyrës e Haxhit, pra në Komitet Musliman të Shqipërisë. Ne jemi munduar, dhe inshallah me lejen e Zotit, edhe këtë vit, edhe vitet që do jenë në vazhdim, ato që do t'a kejnë, do t'a kryen këtë detyrë, do jetë plani i parë që t'i shërbim njerëzve, besimtarve tanë, në mënyrën sa më të mirë, që ky përjetim, ky udhëtim i jetës, siç quhet, të kaloj sa më këndshëm, sa më i lehtë. Haxhi, ky udhëtim që të çon një hap më pranë krijuesit tënd. Një hap pranë parajsës së shumë dëshiruar. Një udhëtim shpirtëror për te çdo dimensioni e kufiri. Një udhëtim drejt pavdekshmërisë, drejt madhështisë pa fund me të plot fuqishmit. Sot që po flasim, a ndjeni mall për të rikthyer sërish aty? Shumë mall. Dhe në të njëjtën kohë një frikë, nëse do kem mundësi të shkoj, jo vetëm për këtë, po frika do ta përjetoj përsëri ashtu. A do jetë përsëri si herën e parë ai përjetim, si Haxhi i parë. Faji më ndo është i bekuar. Them, aty ndjehesh aq afër Zotit sa që do të kishim dëshirë të ishim çdo ditë aty. Kur unë u ktheva, me thënë drejtën, isha shumë e turbulluar. Edhe tani që flas, më merr malli për çfarë. Pastaj shkova herën e dytë. Shkova herën e tretë, pastaj herën e katërt. Dhe në çdo herë që unë shkova atje, duket sikur është hera e parë. Mall shumë. Mall, kur kam ardhur që andej, nuk kam dashur të bëj asnjë gjë. Më dukej botë tjetër, më dukej sikur po humbja Haxhin, më dukej sikur unë kam lënë zemrën atje, kam lënë zemrën e Qabe dhe i them shpesh njerëzve që do të shkoj edhe një herë që ta marr. Por realisht ajo kënaqësia nuk e besoj se është vetëm një herë, dy herë. Muslimani siç është namazi,
nuk është se falesh një herë dhe mjafton se është mjaftueshëm, ti prapë ke dëshirë me vënë kokën në sejdë. 5 herë në ditë na ka bërë obligim Allahu, po neve sa herë që kemi diçka të gëzueshme, falenderojmë Allahun duke rënë në sejdë. Sa herë që kujtojmë se kemi hyrë shumë në akt shpirtit ton, vënë kokën në sejdë dhe kërkojmë falje. Domethënë ajo kënaqësia dhe dëshira për të bërë diçka të mirë është e vazhdueshme. Larg çabës do thot për mua larg Zotit në kuptimin që namaz e ndjej, por jo aj sa që ndjeja kur isha atje. Dhe sfida ime është kjo, që të arrita përjetoj Qabën këtu. I e ona e thirjes e miliona muslimanve nga e gjithë bota, përshkon kupolën qiellore, shpërthen dyert e qiellit e shkon tek i madhi Zot. Sytë e tyre shkëlqejnë, fytyrat shëndrisin nga nuri qiellor, zemrat rajnë fort e shpirtrat ngjiten lartë, drejt mëshirës së tij.